بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يمي بيانا كاليونك من بيت تك باراغرافي رث صحابة دليل الشيخ عثيمين رحمة الله عليه بسيمي أهل السنيتت وجماتت. فات شيخه ونعتقد ذا كيمي بينجا نعتقد نجون عرب لازني دثت مليز دشكا وش بري عقد أقدة أقدة نجون عرب مماني فرساني مليز مبو سيكول متوي كولا مالباتي قد كولي لي edhe bo një lydhje, edhe lidhë kështu, shri lidhë me këpuzat, apo patikat. Që sa i thojnë okte. Na të këtë etikat, këni një ndër shta prej poplët plesht e përdorin, etikatin se kom qështë, ose së është etikati jam qështë. Qa ka përshëllim etikati? Më thonë, diçka, qka ti në zemën tënde, e ki lidhë. Edhe i bindur, më kur ta lidhësh, unë nuk ka paki. Që kjo është bindja jeme, që kjo meselë është qështu. Shekhu dhe i tash ka thonë, qdo ven nëmine. Këtu për thotë në artë e këtë. Jemi të bindur. Që ako për qëllim? Oshtu folin për ato që ka ndohë prej fitneve në kone sahabeve. Mas digis për i hamberi sallallahu alaihi wasallam, tek Muawiju, Aliju, radiallahu anhum gjemi. Në artë e këtë mëhon jemi të bindur pa tjetër, po dojme shpreje gjithsesi. أن ما جرى بين الصحابة رضي الله عنهم من الفتن سيشكا كان دول مس صحابة الله تشوف تكناش المتا بري ترازيرا سيكان جان ترازيرا كان ترازيرا فقد صدر عن تأويل اجتهدوا فيه كان دول بري انتربتيمة وشاتا كان بو اجتهاد متا نيكرو دي جروبة شكا وشكاينا تو بو مابت Për një meselje nuk po mirë mi vesh. Këta e kanë interpretu ndryshe, këta e kanë interpretu ndryshe. Në basë shkofit e kanë interpretu ndryshe, në basë argumentet e fakteve që ata i kanë po. Në thonë ata i këshyrë argumentet, i kanë hullumtu ato, i kanë analizu dhe kanë nërën për fundim, se vërtetan qitë meselje o që kjo. Këta kanë thonë jo është që kjo. Aje që ka kanë dollë, mes sahabeve nuk kanë dollë pëse ata i kanë posë inati njëri tjetëri. Apo pëse kanë desh me luftu njëri tjetëri. Vet Alijo radiallahu anhu. Vet Aliju radiallahu, kur u shpyt për Havarit, çka ka thonë? Kur u shpyt për Havarit, ka thonë, për me luftuar, Havarit. Ka thonë, nuk komi luftuar ata, derisa ata të na luftojnë neve, të partë. Kur u shpyt për ta, ka thonë, çka? Ka thonë, hum i khuanuna, ata janë vlezërit tonë. Vlezërit tonë, në islam. Ka një dalën, diçka ka thonë. Havarit të atëhershet, dalojnë shumë prej khavarishve sotit. Khavarisht atërshit kanë qenë shumë atë mirë se khavarisht e sotit. Nuk kam pas tukje, s'kam përdor hipokrizi. S'kam përdor perde, mu kalzu ndryshe, mrena me qenë ndryshe, si kërse khavarisht e sotit. A bu këtan, për këçkak, edhe ulemaja, për ulemave të hadithit, ka që i kanë thonë, mendime ndryshme ka pas, të djetarë të hadithit. A me marë hadithin prej khavarishve, a mos me marë hadithin prej khavarishve. Një në unë i madhë djetarëve ka marë hadithin prej khavarishve, në qovë se ka qenë besnik në transmitim. Edhe nuk e kanë këshyrë besimin e tina që ka, bindin e tina që ka të khavarishve. Qovë se ka qenë besnik në transmitim, e ka marë pse, veç mos me hupë hadithin pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Se ata kanë qenë njerë që kanë shëqu sahabët, kanë një hadithin prej pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, Për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e kanë marr hadithin prej tyre. Ka pretendë se kanë thonë që s'bën me marr hadith, asesi për shkak bindjes që e kanë pas, edhe nga frika se mos bindja e tyre po bëhet shkaktar apo motiv që me shty ata me ndryshu hadithin. Zakonisht te pasues të bidatit, zakonisht te pasues të bidatit, bidati shtin ata me ndryshu hadithet që mja përshtat mendimin, hadithi mja përshtat mendimin vetë. Me dhebit vetë, drejtimit vetë. Për me ndresh drejtimin, me thonë që unë jam të vërtetën,
E kanë ndryshu hadithet, ka pas prej bidative shumë kështu. Sikurse Shia, posaçërisht, Xhamin Mutazilit e kështu me radhë. Atëherë, ajo që ka ndodhur mesin e sahabeve nuk kanë qenë se ata e kanë dashur me luftuar njëri tjetrin. Po kanë bërë një ijtihad. E kanë gjenë një konkluzë, një rezume, një mendim rreth asaj çështje për çka sjell marrë vesh ato, edhe mbas sa ne kanë shku. Mos një eks argumentit. Jo pse sahabët e kanë urrejt njëri tjetrin, edhe jo pse kjo u bë shkaktar që ata mu përçanë mës veti me urrejt njëri tjetrin, apo për kundër zi. Aliu radiallahu anhu pyetut havarijve atë vëllezërit tonë. Edhe nuk ka desh me luftu, dhejsa ka prit ata ta fillojnë luftën. Dhejsa ata ta fillojnë luftën. Fëmën kene min humusiben, kjo shumë rënsit e sahabët. Kush e ka qilu, në të, felehu e gjran, a i ka du shpërblim. O më kene min humuhtjen, kush nuk ja ka qilu prej sahabëve, në ato të razira, felehu e gjër wahit. E ka vesh një shpërblim. O khatuhu ma furu lehu, khatauhu ma furu lehu. Gabimi ti është i falër. Wa nara anahu yajib an nakuff an masawihim, e kena problem me undal me fol keq për ta. Fala nadhkuruhum illa bima yastahiquna min athana' aljamil, dhe nuk i përmendim vetë me të mirën që ata meritojnë, vetë me të mirën që ata meritojnë. Merë për shembull Sahih al-Bukhari, merë Sahih al-Muslim, ku janë sahabët. Edhe tut me rezu. Merë Bukhari, merë Muslim, merë kapitullin ku fol për sahabët, edhe këshën dietarët e hadithit kanë përmend vetëm të mirat e tyre që kanë pas. Për punëve të mira që kanë bërë ata. E kanë pas prova sahabët. Kanë pas prova pse të mëja kanë pas sahabët në Islam. Merë për shembull provën vllazni marrëveshjen e Hudejbis. Sot lezëshë diçka. Një prej marrëveshjeve të Hudejbis që ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me mushrikët e Mekës ka qenë. Kush prej njerëzve që ka shku në Medinë do mu kthy në Mekë. Do mu kthy në Mekë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka më liru, e ka për obligim me liru mu kthy në Mekë. Ulemaja çka kanë thonë? Ai sahabi i cili e ka pranuar Islamin, edhe ka shku ka bohë i gjithë me pejgamberin në Medinë, nuk ka mundësi me kërkue mu kthy prap Mekë, në qofë se ka qenë prej muslimanëve të amon qështë dhëtë. Qofë se ka pas për atërve që kanë lyp mu kthy, apo më ndodhë mu kthy, ka me qenë prej hipokritve, ose në fillim nuk e ka pranu islamin të amon qështë dhëtë. Kjo ku një për kushtëve. Kushtë i qeter? Ata të cilët bohën musliman Mekë, edhe ikin prej Mekës shkojnë Medinë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pejgamberi sa e ka për obligim me marr me i kthy ata Mekë. E rompa. Më ardhën te ti muslimoni, me ik prej i dhujtarëve, edhe ti për shkak marrveshjes që i bëu me ta, me ka më thonë atin jo valla shko këthon Mekë se çashtu kena marrveshjen. Ka ndodhur dy raste. Prej sahabive. Kur u kthy Abu Jandal, domthon, ja Rasul Allah, po më këthen të mas. Dhe kush po më këthen? Të më shikë të një i ka petenve, përshka kimonit, kush dhe ti po më këthen mu të mas. Po nuk punë e ronë. Ka thonë, is biru ahtesit. Ka thonë, bën sabër, edhe shpreso, shpërblim se Allah i ka metë që u hajrë në këtë punë. Që ashtu i dyti. Domthon, kun, si të hëtë shtirë. Parë në lazni, që kjo bend që ju konën, që kjo farë marveshe, që ju konë, që kjo farë neni. Në që të marveshën e Shkjopin, që të marveshën e Hudejbijës. Sot për shemblë. Qa këshin me thonë gjematit e këfirit për këtë bel, që ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sot, qka po thonë ato? Po i keni po bëni marveshën me idhujtarë, po bëni marveshën e shtetet muslimane, po bëni marveshën me qafira. Ajo, e kjo, e se, në përta. Në që se këthejmë një historit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qëka kështë me thonë një për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ulemoja që kanë thonë, këto që i ka bo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë marveshje, edhe një për këtë marveshje është të që kjo pik, e ka bo prej vetit aja? Si ka bo prej vetit? Ka qenë shpallje, ka qenë frymëzim, inspirim prej kujt, prej Allahu ta zëvgje, si ka bo prej vetit? A në që më nëshme qërtu ti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a mos valli e kundër Allahu ta zëvgje, që ja ka leju edhe e ka bo të lishme pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me bo këtë punë?
Për kishka kë muslimonit mënojt të tekstet, të citatet, të koronit, të sunetit, edhe nuk zëmë i kalu ato. Nuk zëmë i kalu ato. Pse? Nuk e din ti se ku është hari. Omeri është, kër i ka bu marveshën më dhe i bje, që ka thonë, ka një Resul Allah, asinën haka, si ka, i ka hitë dyshimi. Asinën ata në batel, në kotën, edhe në ina në hakë, që shpe shku në kitë marveshje, që shpe toleran, me shku në Mohamed, s'po pranon me shku, me emën Allah të Mohamedit, Resulullah, i dërgura i Allah, të i kalon me të paspanu si i dërgura i Allah, si shmi unë me bubë hëtë i bje, ishme ty i marveshje, po të kishme ndjek, ishtu me ratë. Po, kjo marveshje ka qenë hajë shumë i madhë. Kjo do thotë që ka një herë njëtën e musliman du të me sakrifiku këtë diçka për ma rritë një sen maj madhë shumë. Marveshje e Hudejbijës, që i ka po 10 vjeqare, që ka ndodhë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Edhe me musliman. Ka fillu islami u përhapë të madhe. Këta nuk i kam prejkë Mekën, mi po përreth Mekës, kam bo ekspedita ndryshme. I kanë qu da veqit majnë për popoj, ka fillu mu përhapë islami. Kur i kam po ehlul Mekë, më shrikë të Mekës, ma 10 viteve, e kam po që islam musliman një mbo shumë, një përhapë shumë. Edhe marveshje e kënë dëmë të në, jo ndëmë muslimanve. Në është të dëmtu një person, dy persona. Mi po, interesi i muslimanëve kënë shumë, shumë i ma. Atër çka? Ajo, thala në adhkurum illa bima e stahikun e minë thëma el gjemir. Për jam sahabët kanë hek për më ngritë kjo islam. Pa dyshim se mesin e tyre ka pas gabime. Edhe ajetet e Kurani sajrë kanë zbit për gabime që i kanë bua ata. Mi po jenë shumë botyre dhe për musliman dhe e ditën e gjukimet. Një gabim që ka bo një sahabe. Ka zbit ajeti u shpall, bësh për to u shpall ajeti, ka zbit për to, mirë po qka, ajo është për kejt musliman, nuk vlemesh për atë përsa. Ajo dispozit, ajo vendimi që li ka zbit ma jetat Koranit, nuk vrejnë vetë mbrë atë sahabin, për kejt musliman që ndodhë dhe që ka dejnë ditë në gjikimit, na i rasë, që sikur se i ka ndodhë ati sahabio, vlenë për gjithë. Êshtë në njëtën dispozit. Atëre, kure shohëmi se qka kanë hikë sahabet, qka kanë sakrifiku, Çfarë kanë sakrifikuar? Personi i dytë i cili u kthy prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në Mekë, sahabiu rrugës u kthy për Mekë. Po ka qenë i fortë. Ka qenë i fuqishëm pak edhe i vendos edhe ka kthy njerëz ka veti. Edhe çka ka bëu? Rrugës i kanë dalë karavanët e mushrikëve. Ka bëu ushtri deri në 70 vjet ka në hadith. Deri në 70 vjet i ka kthy ka veti dhe ka bërë shtrit vogël në e ka që të nejt. Po i ka rëzu karavanet e mushrikve. Edhe e kam po ata që Sofia me rëzu këtë njëri se ka bërë fuqi shumë. O këtën, ka shku një në ngutë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ka thonë, po të alëshomi këtë njëri veç mos në ngutë. Sa dinë, ma mi me ikë me ikë se me mëllë këto, se në mundi të lashe. Kërë shumë i këto, që se lezojnë nga një dhe për jetën e sahabëve, që është rëndësishme shumë. E vrejmë se ku jenë në krasim me ta. Me të vërtet. E vrejmë që aje që ka kanë bua ta për islam vazni, nuk e kanë pas këtë rati që e kena na. Nuk e kanë pas këtë rati, nuk e kanë pas këtë lukës që e kena na. Lukës i të ata s'ka existu. Dhe na existon lukës, alhamdulillah. Kërë shohemi se qka kanë menu ata, qka kanë bua ata, në qëllimi të në konë veç ahireti. E kondër ta e tonës. Edhe nuk kënë mërzit për kërgjë heq. Allah Azeli ka dhonë kërnari, ju ka dhonë në triumf. Edhe për shumë kohë shkurt, kanë qenë për atyre që i kanë shkiru shumë venë, i kanë shkiru. Ka pas as armatim, as kërgjë heq, as anije mbajtë, aeroplan mbajtës, as kërgjë heq kanë pas. Po kadar kadali kanë qiru venet një ka një. Me qka? Me iman, mështë. Besimi. Mështetin Allah, mështë. E klasi, sinceriteti. Largë gjinave, largë i dhujtariz, largë asajna. Kjo ka qenë shkaktoj që Allah, mështë. Qka? Kam min fjetin qëllilatin, e gëllëbet, ala fjetin këthira. Sa grupet vogla? I mundin grupet e maja. Po në qkofit? Mas farë është besimi. Bindja është. Në bedre, që shka qenë në bedre? Proporcioni, që shka qenë? Një me dhejtë të konë. Një me dhejtë të konë proporcioni. Edhe kush ka fitu? Musliman kam fitu.
Mon shkofit. Mon bindis. Bindja tënë, besimit tënë, dhe vëqëmërija tënë ka qenë shkaktar që Allah e zelë me që ushtrinë e vetë edhe me i mujtë pa besim tartë. Andaj, sahabët nuk meritojnë gjithë tjetër se vetë se me i përmerë më të mirë. Vetë se me i përmerë më të mirë. Mirë po, për me marë vesh mirë, se kush kanë qenë sahabët, do të meritëzu për jetën e tënëve, për historinë e tënëve, në gjarët që kanë dollë janë. Që të shme, një punë e ka bo, nuk ka bo shumë punë, po me që ata e ka fitu gjenetin. Qëllimi ti u konë me vitu gjenetin. Ka po cilin tjetër diçka. Një punëve që ka bo. Sa prej sahabive, po e ndalu si cilin me një punë tjetër diçka. Ju një ka bo një punë, aj një punë, aj një punë, aj një punë, ka ndalu punë të tërve, po e qëto punë ka qenë shkaktoj që ta me vitu gjenetin. Po të shekho, wa anu tahira kulubën e minë lëgili wa hekti ala ahadi minhum, i pasru zemra tona prej hasedit, zilis, prej ndaj ndonjëve për tyre. Pse? Sepse hasedi zilia ndaj sahabeve është prezent, për njerëzit që janë musliman, që janë të mashtruar për shia, për rafidive. Asi hasedi të madh kanë, saqë kanë shpik gjithçka ndaj sahabeve. Ndaj Aishës radhiyallahu anha, kështu më rad. Thot, li qawli ta'ala për shkak fjalës Allahut, la yastawi minkum man anfaqa. Nuk barazohet ai i cili ka shpenzu min qabl al-fath, ka para shlirimit Mekës, wa qatala ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'di wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Nuk barazon sikur ata që kanë dhonë dhe kanë luftu para çlirimit, sikur se ata kanë dhonë dhe kanë xhiru mas çlirimit. Mi po për të dyt Allahu azza ka premtuar shpërblimin. Thot wa qawlu Allah ta'ala fina wal ladhina ja'u min ba'dihim, dhe ata që kanë dhonë mas tënve. Ja kulun rabbana, do të thonë çdo kush i ka mas sahabeve. Edhe na him këtu. Bon dua te Allah azza wa jalla, Rabbana ighfir lana. O Allah na fal neve. Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Edhe vëllezërit ton që ne i kanë kalu neve me iman. Sahabët. Ne i kanë kalu neve po thot me iman. Çdo punë e mirë që ekziston ata e kanë bërë përpara neve. Mos mëno që ti mundesh me bënë punë që se kanë bërë sahabët. Po çka? Wala taj'al fi qulubina ghillan. Largoje mashtrimin, hasedin, hidhrimin, urrejtjen ndaj tyre. Rabbana innaka ra'ufur rahim, o Zoti jon, ti ja i cili fal, i but edhe i mëshesh. Ni çka nxjerrë diçka pikë këtij paragrafi që nuk i kena përmend herën e kaluar. Edhe ka të bëjë me ihtilafin e sahabëve vëllai. Ka të bëjë me ihtilafin e sahabëve. Ihtilafi i sahabëve, ihtilafi do të thonë kundërshtimet. Ndërthonjët, mendime. Tek, shok të pejamberi sallallahu shok të pejamberi sallallahu na marmi për tënve, edhe aty ku e kanë qëllu. Ka prej sahabive, në qatë në qashtë të fikut, qashtë të tefsirit, kjo e ka pas një mendim, kjo një mendim. Gjdo kujt, i mirët fjale, kjo e ka qëllu, edhe i lijet kusë e ka qëllu, përveç pejamberi sallallahu sallam. Këtu hinë edhe sahabet. Ai sahabi ku ja ka qëllu me një qashtë, me argument, mirët për tine. Ai si ja ka qëllu, smirët, po kjo nuk do të thotë që na po e paksojmë vlerën ati sahabiju. Pse? Sa tha nuk ka qenë pagabush. Dhe ja mërë dhe të mjën pagabush. Ate qka? Kundështimet e sahabeve, shumisa e kundështime kanë qenë kundështime e loj loj shmëris. Kjo është më rëndësi me ditë diçka. Pse është më rëndësi me ditë kjo pikë? Dhe nuk kanë qenë kundështime, kundërthoni kundështuse. Do të më bëu armik njëri me tjetrin. Po, lloj llojshmërinë mendime. Lloj llojshmëri mendime. Pse është e rëndësishme kjo? Për shkak se grupacionet e devijum, Mutezilit, Murxhe, Havarisht, Shia, Xhehmit, ja arsytojnë devijimet e tënve, se qysh janë ndonë ato, me dhebet e tënve, me ihtilafin kundërthanit e sahabëve në mendime. I përdorin si si kur të i përdori. O thonë që me thonë që kina na drejt pëse e nga të nejtë më të zili. Kina na drejt pëse e nga të nejtë si Gjehmi. Kina na drejt pëse e nga të nejtë si Murgja. Pse si sahabit kam pasën me ti kundërthani edhe në qashtë të tefsirit. E që të tefsirin e kam konkursidru qashtë të madhe për shkak se ka të bëj me jetë komentim me jetë të koronit. Për cëta ta jetë është fjala? është fjala për emrat e sësit Allahet. Për mi komentu që është duen kje që jo mu, mu nalë mi besu
Qysh duhet më nalë me besu, qysh janë si përfaqësira që soj, po me i përshamu me thonë një dullaj, thonë këllë gjema, dora Allahet është mbi gjematin, me thonë, nuk ka përqëllim dora, këto po përqëllim fuqia, apo Allah e zelë qëndrën bjarë shën e ti, apo të në ajeti Koran, e Rahmanu, Ali, Arshi, Stava, qka mi komentue, me sene tira, kejt kanë, ka ju monue, me arrit përmeq soj pike, përmes së pike, që me thonë na kenë arsye pse thonë kësoj, ata të tjerë me thonë na kenë arsye pse thonë kësoj, edhe është interesant. Keq të grupe e përmenin në libët e tëne, dhe shmojnë me qitë ikhtilaf të sahabët. Mi po, i bën temi, rahmetullahi alejhi, shumë ullim ma tjetë me ashëm, po i bën temi po sa qërështë, në imrën e ti hyrje në shkencën e tefsirit, edhe me gjmullë fetava, edhe me gjmullë fetava gjithashtu, i ka përmen se kundërthanjet e sahabët janë dy lloje. Është kundërthanje lëlëshmërisë, edhe kundërthanje e të dha dot, kundërthanje kundërshtuese. E lëlëshmërisë, çka? Për shembull, në ajet e Kuranit, njëri prej sahabive ka thonë për shembull Subulus Salam, rrugë të paqes. Njëri prej sahabive ka thonë është për çfarë rrugë të paqes. Tjetri ka thonë Hajratet, tjetri ka thonë rrugë të udhëzimit. Po vëdën, ka thonë qka ka thonë ulemoja, ka thonë mirët edhe ki koment, se s'ka diçka të keqen ta. Po bën edhe ashtu, si Kurani është qka, është shumë dimensional. Po, një e të Kuranit e merë edhe përdor, në shumë sene përdor, argumenton shumë fusha me ta. Së është mrekullia Allahet, fjallë është asizoj. I ka shti më shikt me ronë, se shde pa dëshirën e të në. I ka mahnit, i ka ma gjeps. Bolin kënë të fort gjuhë në arabe, s'ka pas me ta. S'kam pas me vjeshta që i kanë shkruar me poezit, po prapë se prapë Kurani i ka qitë me ranë sejshde, veç kërë kanë dëgju lezimin e Kurani. Kurani është asisoj fjallë Allah të zelë, është mrekullia që Allah i ka dalu me ta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atëre, kjo lëshmëri e sahabeve në kundër thanje, nuk është asë si argument. Asë si argument, qka që mu përtorën, ola na përqëndrojnë më të zili, ose ata tjertë na përqëndrojnë mërgja, ose ata tjertë bënë qështu me pas i khtilafe, s'ka nevoj mu bashkue, në të uhid e kështu me rallë. Asës, kjo është e kohë. Soda së i dite, grupet e devijura e përdorin qitë element. Qofse muslimani nuk e din këto, ka mu si mu ashtru. Ka mu si mu ashtru këto. Se edhe me thonën, është të dhejtë, po sa qërë shia, thasë. Shia. Sot ka dhe shia shqiptarë shumë. Po edhe në Evropë, cilat janë të punu, janë të përkthylipa me të madhe shumë, për me përhap shiizmin në mesin e shqiptarëve. Për me përhap sufizmin në mesin e shqiptarëve, dhe me pas kujdes, qka po lexon internet. Dhe me pas kujdes qfar libre po lexon. Se një dyshimi vogël, shumë. E dyshimet e shijave janë shumë të maja. Se i prekin disa sene, edhe i komentojnë si pas vetit. Shpifje kanë. Prej haditheve, prej fjalve, sa dush kanë. Sa dush, me miliona i kanë. Këti i kanë veç për me forcu me dhejbin e vetë, veç për me thonë që nja jena në hak. Një për dyshime e përdore në këto. Prej ikhtilafe dhe sahabeve, për shambull, ki edhe në qashtë të dispozitave. Për dispozita, për shambull. Në qashtë të fikut. Ka ulema kanë prej sahabe, ulema prej sahabe, që i ka një mendim tjo thot kështu, ose për qashtë të abdes, ose qashtë të imumit, ose për qashtë të guslit, ose për qashtë të gjumas, a është obligim, vend mesin sahabeve. Mi po kur që të kundërshtime mesin e sahabeve, nuk kanë që këtë kundërthani, mendimesh, nuk ka qenë shkaktar që sahabe të qka mës me dash njëri tjetërin, ose mu përqa, ose me izolu njëri tjetër, ose me bujkëtu. Asëse, për këndërse, ka ndodh, Uthmani e radhe Allahu anhu për shembull. Çka? Çka ka bë Uthmani? Në haç. I ka falë namazin 4 rekate, se ka shkurtu. Sahabi që shumica i kanë pasë mendimin që duhet më shkurtuar, i në falë me kërëkona i khalife në kohë 4 rekate me ta, veç mësme bu për qare në misin e musliman. Edhe kanë shku i kanë thonë disën sahabive. Që i shkështu? Po vonë, se ka bu pejgamberi anë i gnina. Ka thonë, për qarë është sharë. Ose, e kena një qashtë tjetër alëma të rëzikshme. A e ka pa pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, Allahu në azëvgjel, sa ka qenë gjallë. Ka pa. Sahabët kanë bëjë këtë lafë.
Edhe këtu është një prej pikave që kanë përdorë shijat, mërgjat, gjemite, mutezilite. Çka? Kjo është një prej argumenteve ka thonë që sahabët kanë bo kundërthanjen mes veti edhe në qashtet takitës, edhe në qashtet besimit, bindjes. Pse na mos me bo? Qëfar dushimi? Qysh? Abla ibn Abbas i ka thonën që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka pa. Edhe ka pa argumentu me disa ajete të Kuranit në mënyrë përgjeshme. Mi po një grupi madhi sahabëve ka thonë jo, se ka pa. Pse? Se e kanë pyet pejgamberin sallallahu alajhi wasallam kur ka bëu Isra dhe Miraxhin. Hadithi Aishës, hadithi Enesit e disa habive tjera. Ka thonë, ja Rasul Allah, e kipa Allah në zëzëll. Ka thonë, nurun fa enna e rahu. Ka thonë, u dritë. E ka, s'kom pas në nësima, do më në ndryqim shumë i madhë. S'kom ujtë me pa Allah në zëzëll. Nuk kom mundësi me pa Allah në zëzëll. Allah, Ibrahim e sëmë, qa ka lupë e Allah në zëzëll? Ka lupë me pa. Ka thonë, të regimin e dini. A ka pas mundësi me pa? S'ka pas mundësi me pa. I ka ra, qa? I ka ra të fikt. Do çit çështë e kanë përdor mi polemon çka kanë thonë. Cili është komenti për kët këto kundërthënie në mesin e sahabeve në këtë çështje që edhe kanë thonë çështje e besimit. Po, është çështje e besimit, po nëse e marr me këshymi, holle holl. A është masanej një meselë, është një çështje masanina që njerëzit nëse e ka bindjen që pejgamberi e ka pa Allahun azza, ka marrë në fashpërblimit të madh apo ka rrypë zjamë xhenemit apo ka më fituar diçka të madhe? Sa është? Apo? Nuk është. Po që është e kundër edhe gjithashtu. Po në që kanë thunë në lemoja? Ka thunë që është e ashtu se kundështimet me sahabëve në kitë mesele është ka qenë sa i përket transmitimeve, lajmeve. Kush ka pas lajme? E ka më hua. Ajë që s'ka pas lajme ka thunë po. E do është? Ka thunë po. Mi po këta që e kanë më hua, këta e kanë më hua se kanë pas më argument se në që është të fikut. Dy veta. Që se kapën një jetën e përditshme. Kjo e më hanë, thotë, s'ka ndohë. Një punë. Kjo thotë, po, thotë, ka ndohë, thotë, se gumë po, une. Kujti i mirë të fjallë? I thi mirë të fjallë e këtina që e ka po. Që thotë, ka ndohë. Jo këtina që e më hanë. Pse? Po ti se ke po, se kona të. Pse për më hanë, ja s'ka mundë si më ndohë. Po ti ku pëtina, pëtina që i ka... Jo, si më kona, ke pa, amas, mu po amar menja. Kjo po të tonë e kumë pa, thët, ka ndodhë që kjo. I mirët këtina. Mi po në qofë se aji cili e mohon, ka argument, ka fakt. Ka fakt që, qka? E ka argumentin sakt, e ka prezis, e ka të qarë. Edhe pjusë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që se ka pa, nurun fa enna e rahu. Ka thonë dritë, me transmitim hijab, ka thonë pengesë. Perde. Erdhe me dritë, ka thonë, qysh kam pasur mundësi me pa? Po vetë pejgamberi më ka treguar se ka pa, po, alla ditët janë sakta. Aisha sa që ka thonë me një hadith, ka thonë, çka? Ka thonë, ai cili thotë se pejgamberi ka pa po Allahun në zemër këtë dynjë, ka thonë fakat kadha aleikum, ju ka rrit juve. Ai ka thënë kush? Ibn Abbasi, u ka thënë shtir pak. Është një dietar i madh e Zarkashi. Rahmetullahi alayh ka vdekur herë tani shikoj të hershëm. Ai ka shkruar një libër në Ijaba, përgjigje, për kundështime që i ka pas Aisha radiallahu anha me sahabe tjerë, që su pajtu me mendimit të në. Jënë të shumëta. Libër është. Libër i trash është për mendimit e Aishës që nuk u pajtu me sahabet. Kej sahabet tjerë, ajo ka shenë veti. Jo, ka thonë, so qështu, se kon vetë, pejgamberi ka thonë qështu. Jo, nuk u qështu, se kon vetë, pejgamberi ka thonë qështu. Mi po kjo s'ka qenë problem që ata mundanë me zveti mu përqa, apo me pas bindje. Po sa qërë qashtet besimin, qashtet emra dhe cilësis Allahot Azogjel, në ajete komentimin, në ajete kesh interpretimin e të nëse, asë se sikur hiq. Ata i kanë marë ajetet edhe fjallët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu mënyrë, si përfaqësore, edhe kjo nuk ka qenë kur farë pengese, e besoj që mënyrë shkurt, kjo është një dobi shumë e rëndësishme, që duhet me ditë. Që nuk kanë qenë problem. Kur të sahabët kjo, që ata mundohë mu përshanë më zveti, edhe me pas pasoja një metë masanena, deri sot që sahabët ju më përqo, me dalë bidatën ndryshme prej sahabëve, asëse, bidatët kanë dalë prej njerëzë bidatët, njerëzë që i kanë shpikë, se i kanë kundërshtu dhe sahabët. Është edhe një qashtje, qofë se për një sahabi, se fjale sahabijët në fejë vlasni, në qashtje në usullin fikut, konsiderot hoqje, argument. Po sa që rëshku një sahabi i ka dhonë një mendim.
Ka për shumë argument për Koranit apo për Sunetit. Edhe ka dhënë se është mendimi çështo për një meselë. Ajo konsideru ijma, konsensusu konsideru. Ijmai është pjesë e fesë. Mas Koranit, Sunetit vjen ijmai vjen. Tani vjen analogjia. Fjale sahabin që fësë është vetë, një sahabi ka thonë qështu, edhe asë një prej sahabive tjerë nuk e ka kondërshtu. Ajo konsideru ijma. Ka rëndësi shumë. Pse ka rëndësi shumë? Se vazhdimisht me pejgamberin e kanë dëgjuar, e kanë pa, e kanë vetën. Qysh është kjo punë? Ka pyet pejgamberin sallallahu alajhi. Si mos më çën fjalën e sahabijut hoxhi atëherë? Kur nuk ka kundërshtim mesin e tjerë. Po se shresht komentimin e Kuranit, ngjarjeve që kanë ndodhur, komentet e sahabeve, pa to s'kem çka bëmi na. Por kish ka ulemaja kanë marrë përgjegjësi. Ulemaja hadithet edhe i kanë tabu të bue fjalët e sahabeve me një vend. Çka kanë thonë sahabët në çfarë do meselet fes? Soçi. Musanefi për shembull. Ibn Abi Shaybes. Musannaf Ibn Abi Shaybe. 18 vëllume, 19 vëllume. 19 vëllume libër, veç me fjalë sahabëve. A di çka kanë thonë? Çka kanë thonë? Lloj lloj komenti, gjon gjithçka kanë thonë. Musanefi i Abdurrazakit, edhe ai çështu, 20 vëllume. Këjt më thar sahabëve këto. A disa komenti është këto. Kanë qenë notime për njënës, kanë hongër me to, kanë pime to, kanë fjetë me to, kanë bo luft me to, kanë dhonë zë qatën, ajo, kjo. Komentit janë to. Kjo shtë e në të rëndësishme shumë, për shkak që i ka pesh, ka vlerët ma dhe në fejtë tonë, ulemaj ka marrë si përgjësi, me marrë me i të bu fjallët e sahabave, me qitë me një vend, se e në të rëndësishme në komentin e fejtës. Andaj jo rasisht, ulemaja e përmeni shpesh e ajetin e Koranit, o me ju shetë kjo rasule, kush i kundërvijet pejgamberit. Min ba'di ma të bëjën e lul huda, mas ju ka bua qartë të vërteta. O jetë të bi gajrë se bil muminin, edhe pason rrug tjetër përveç rrugës besimtarve. Për cilë besimtarë të folë? Karshime për jamenin sallatë, sahabët. Dhe pason rrug tjetër, do në pelit bombash. Mësë e kundër shto për jamberin, edhe mësë pason rrug tjetër për sahabët. Një dhe një për një. Gjitë rast. Ska mundësi me kuptu fenë ti, tamam që shdojt, në qovë se nuk e kuptan, që që kanë kuptu sahabët. Sa e sa muslimoni që të qenë Albani, rahmetullahi alej. Sot shumë muslimon thujnë, na jena muslimon me Kurana dhe me sunet, na jena muslimon me Kurana dhe me sunet. Kejtë grupacion le thujnë, na jena me Kurana dhe me sunet. Kejtë me Kurana dhe me sunet. Se e din që me bu me muhu njënën prej tënve. Dele, po pëtën se ka hadithet shumë ta. Për jesë me ka dhëmë kapën për Korani, për sunetit, për dhe sa kapën i për këtë dyja, keni me qenë të uzume, kështo, keni me shpëtu për devijimit e ka një këngina. Mi pakua pointi, është të kush të sahabët. Nuk ka mundësi, dalimi i ehlë sunetit, prej grupacioneve tjera devijume, janë sahabët. Që kjo ajeti Korani është një prej argumente. Përveç hadithet për jamë e risalësa. Çka ndodhen nëse ti ndjek rrugë tjetër përveç rrugës së sahabeve? Çysh rrugës së sahabeve? Çka ka për qëllim tonë? Çysh me ndjek rrugën e sahabeve? Çka është për qëllim e rrugë këto? Është për qëllim. Kur ta marr me lezu për shembull Kur'anin. Komentimin e ajeteve të Kur'anit me kështu çysh e kanë komentuar kush? Sahabët. Çka ka pas për qëllim? Jo, me shku me marr fjalën e filonin, ku më di sa shekuj mas sahabeve e me lon sahabët knina këtë. Në qofë se ti për shamun, e merë Koranin për du me lezu sot, je një mujtë ditë, për du me lezu veç Koranin Shqip, edhe me këshu qka ka thonë Allah Azevgjel. Edhe ko ajeti që si kuptar, ku du të më këthy? Du të më këthy të tefsira cilë të jenë komentun prej sahabë, i mën këthirit, të beriut. Edhe këshu qka ka thonë sahabët, hadithet, kalibet që jenë të hadithit, me fjarët sahabëve që kanë komentimet të ajeteve të Koranit. Edhe të mjaftojnë që ajo, që kjo është një pika e parë ndjekjen e sahabeve, rrugës sahabeve në fe. Do me Kur'an e krytëm. Me Kur'an e krytëm. Në qofë se shpëton që tu, kemë shpëtu në shumë sene tjera. Pse? Se në qofë se shpëton që tu, kemë shpëtu të emrë të si të Allah të zëvëgjër. Mi kuptu të amon që tu të shkën kuptu sahabe. Kemë shpëtu në qofë të besimi, kemë shpëtu. Shumë mesejtë tjera. Feja është të gjonë. Sa për shembull prej seneve që janë prej çështeve të besimit nuk i kanë në Kur'an, a i kanë në hadithe dhe në fjalë sahabeve. Apo?
Që është të sekretet cilat janë për shembull të krijimit. Që është të ndëshkimin në varr, si kin Kur'an. Që është në Mehdiut, që është në zbritjes së Isaut alayhis salam. Dëxhallit, ajo, pe ku ne kena? Pe kujt i kena? Pe sahabive i kena. Ata ne kanë transmetuar fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Un smunesh me livrit i kërkaj hiç pa pata. Po qofse në tefsir, e kupton Kur'anin që kanë kuptuar sahabët, i kshit komente të tënve, e ki hek një bartë madhe prej vetvetes. Për çkafit nga devijimi. Masa ne vjen çështet besimit. Çështet besimit. Edhe e merr çështën e besimit. Kur me besuar, çfarë akide me pas? Me pas akide shijave, me pas akide të Mutezilive, Xhehmive, atë kujt? Ky akide në sahabëve. Kush Xhehmi sipas kujt i komentojnë ajetet e hadithe? Besimin çu e shpjegojnë sipas Xhehmive. Mutezilit sipas ata Ibn Wasil. Shijat sipas Rafidive. Çu i kije? Havarizh, Havarizh. Po çka? E merë edhe mëson akidën. E merë edhe mëson akidën. Qysh e kanë pas sahabët? Qysh i kanë komentuar ajetet e Kuranit për shembull për zbritjen e Allahut Azza wa Jall në pjesën e tretë natës? Çka ka për qëllim me këtë zbritje? Çka ka për qëllim për shembull Allahu Azza wa Jall kur thot në Kuran El Alim, i gjithdijshëm, El Hakim? Shumë rëndësi, emrat e cilësitë të Allahut Azza wa Jall është shumë rëndësi me ditë. El Latif, El Khabir. E kështu që kanë Arab, çka kanë sahabe, çka kanë qenë? Kanë qenë Arab të paqët. Ska pas nevojë me hinë koment ata me atë me kështu çka ka pas, çka ka për qëllim këtu ajete Kur'anit apo hadithe ose. Ja i kanë ditë se është shumë mirë. Nuk kanë pyet, nuk kanë dosë sahabët me pyet për shembull, ja Rasulullah, çu zbrat Allahu. Allahu po zbrit kanë pjesën e tretë natës. Në qiellin e dynjas. Çu zbrat? S'kan pyet se pse kanë ditë zbrat, zbrat. Qysh zbret Allah zër, aja zbritja ti qysh të akon lartë madhëris tina. Po sigurisht se nuk ka kur farë përngjësimi me krijesat. E kanë marrë vesh këtë mesele. Kur i ka pyt atë robreshën, ku është Allah, që ka ka thonë? Qëndron mbi arshin e ti. Arshin e ti në ku është? Lartë mbi biqet. O thonë, s'ka nërë me komentu këtë pjesën që ka fisëme në qilë, që ose përkthejt bukalisht, me thonë, mrena në qilë të kuka loze. Por kanë di që kjo fisëme ka por qëllim mbi to, jashtë qive. Që kur kur thujtë Arab për shamën, me marë për shamën me lidhë një njëri për shtylle. O përta. Thot, e kum lidhë për shtylle, kur thujtë të kum lidhë për shtylle, apëtën, fil amut, apëtën. Fi, në kitë rast, së është mrena. A është mrena shtyllësa? Jo, s'është me, ja shtyllës është. Po përdorët pra pjesa fi, brenda, në, mrena, në to. Që do thotë, jo, gjithmonë është e ka kuptimi kësi suj. E këshumë sene tjera. Praktikimi sa i sunetit për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që kanë praktiku sa ove? A me marrën e me hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me kuptu që është, nërë, e lezoa një hadith, edhe qka, së më marrën për diçka logika që shto, mëse ka që të këptin ndryshe. Ose, bënë e pejgamberi sa ka thonë bënë e qitë punë. Mëse ka një mendim ndryshe, apo pëtar. Ska ndodhë të sahabët me pas kësoj. Të sahabët ka ndodhë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kon hyjbi ka thonë njonit ulo, ai kon jashtë atje u ul. Jashtë xhamisë kon u ul, ka menuar si pyetat atina. Urdhri i pejgamberit të sahabët u kon shumë i madh. U kon shumë i çmuar. Edhe çka? Domthon nuk ka pas mundësia ata me kundërshtu sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, çish ka thonë Abu Bekri radhiyallahu anhu, cila tok më mban edhe cili qiell më strehon, nëse unë them diçka që ka thonë kush? Pejgamberi sallallahu alaihi. Kur ka thonë më një punë bon, ata kanë bën më një herë. Se kanë ditë që është shpallje. Kur ka ndodhur diçka, edhe ka zbrit një ajet i Kuranit, kitë kanë pas frikë se mos pozbret diçka për to. Edhe kanë shku te Rasulullah, mos ka zbrit diçka i Kuranit për mua. Se kanë ditë që është shpallje prej Allahut.
është pejgamberi i Allahut azhajal. Bindja u konë mbjellur, mrena ku në zemrën e tyre. Kur ka shkuar te Abu Bekri mushrik, i ka thonë se ky pejgamberi jot po thotë se ka hyrë ndal qiell. Te Zoti, a bi beson këto? Kam pritur mos po përgënjesh tron, ndim thonë, "Oh, ja Rasulullah, çfarë pas ke thonë kështu se në far shpejk soj apo." Ka thonë çu sa i po thotë se ka bue sa në mirazhin, ai e ka bota. Ai e ka bota. Pse? Se e ka po shenjët e pejgamberllukut, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e ka po që është hakikat pejgamber, edhe nuk ka fol, nuk ka fol prej vetes. Sunet, në qashtet fikut, në dispozita. Përmenëm këto qashtet në ijmajt, kur është ijma, kur nuk është ijma, kur mirët fjallës sahabijet, kur nuk i mirët fjallës sahabijet, këshyrët argumenti vazhdimisht, në qashtet davetit vazhni. Që është Davetit thirrës, qyrën gjithashtu sahabit, që shkanë qenë ata, që shkanë qenë sahabit, që është e morali vlazni, që është e mirësijeljes, që është e mirësijeljes. E Buharera radiallana për shamu, me dhe gjitha doa që ka bu për nënën e vetë, ka qenë i dhujtare, ju ka lut i dhujve, nënë e Buharera. E ka marrë Ebu Horejra thikrën me shku me është në shpatën me prej nënë e vetë, me thonë ti e qafiresh edhe hajde ta ke, te e ke kry sikur që shpëbojnë sot gjemati të këfirit të pëmysin antarë të familjës veta? Jo, jo. Ka po sabër, ka shku të pejgamberi, sa se nga dhe njerë, sura Allah, lutë për në teme që të uzot një islam. Pse? Se qëllimi islamit është mi uzu njerëzit, mi shpëtu për zjarë mi gjenemi, jo mi rrasë në grobë gjenemi. Më që mere që të rrasë? Nune ka pas, ka dit me mytë, edhe sahabi tjepë. Po si kanë mytë antarë të familjës veta që në konë për i dhutarëve në shpijat e veta. Po i kam bënë da vetë, jenë lutë për ta, kanë shku të vejnë sëmë, ka thonë bënë doa për ta, e kështu me ra. Edhe në kështë rasti, me këjshi, raportet, qësh mi pas. Me kujtë mëse më smisht, pej sahabeve. Ta ata kanë ndonë sene, kanë ndonë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kështu me ra, shumë të tyrë më të mire kina të ata, mas pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj, që kjo është me ndjek rrugën e sahabeve, mos kundërshtimit të pejgamberit sa sa. Do të thonë në çdo fush që ka të bëjë me fe, me këshir çysh është sahabe, çysh janë sahabe, çysh janë sahabe, çysh janë sahabe. Mos por vjen çka. Çka dallon ty prej grupacioneve të tjera devijume. Çka dallon ty prej grupacioneve të tjera? Kjo është këtë mbazamente. Që shtu dallosh ti që jeti prej elusionetit dhe xhamot. Që shtu dallosh? Tash ti mundosh më kon dikon pak më shumë, dikon pak më pak. Ose e gjuna qarë dikon, dikon e praktikon ma mi, dikon ma shumë, ose neglijenës, ose dy njaj, është të me ratë. Mirë po, bazamendit e ti është që ti me jetë në qëta rrugë, në qëto themeli me jetë. Që ashtin e fesë me kuptu që e kuptu sa abe. Kjo të bënë që ti me qenë prej hlusunit të gjithë. Që kjo të bënë që ti me qenë prej hlusunit. Edhe qofë se ti, i mbash, përmbash, qësoj rrugë, pa dyshim që Allah Azif ka me të rrujë prej devijimit, se këto janë sigur fortifikata. Të s'lojnë me dalë anash, po të rrujnë prej devijimit rrujnë. Të rrujnë prej devijimit. Andaj, thotë Allah azhajal në vazhdim në Koranit, thotë kush nuk i kundërvijit, kush i kundërvijit pejgamberit, masi që ka bo e vërteta e qartë, e din, që sunetin të më obligu, me praktiku, e ka obligim me praktiku sunetin njëtën e përdiqme. Edhe, e ka marrë vesh që sahabët, mësimit të në, kuptimit të në, interpretimit të në, në qashtë të fesë, është obligim, mas pare vinë sahabe, tani vinë tjefë. Ate qka? Mi për nuk e bënë këtë punë, nuk e bënë këtë punë. Edhe i ku kanë kundrubi pejgamberi sasa, në valihi ma të walla, në valihi ma të walla, thotë Allah, e lomin qatë rrugën që i ka zgjelaj. Asë përdo në ti me ndikë pejgamberin, asë përdo me marë rrugën e sahabeve, vazhdo rrugën që ti e mështetë. Ti faktikisht jem pështet. Në fuqit e tuve jem pështet. Une po më mërë mene që haku e qështu, ko me e qëtru, Allah azhen të lendë këtë devijem, nuk të zanë. Ua nuslihi gjehenne më vësajt mesira, kjo është alema e keqe, kjo për dënja, kurse për ahiret, thot, e fus me zjam gjehennemit, do në pas ka rëzik vazni. Gjehennemin e fitan që se i kundërvysh pe jambiri sallallahu alaihi wasallam. Gjehennemin e fitan që se nuk e kuptan fejn e pejambere që që ka kuptue sahabe. Nuk është punë e letë. Pse, që gjehenem e fitunë, pse s'pe kuptojën e fenë, nuk pëmësoj fenë që që në i kanë shpjegu sahabët. Pse unë me i gjehenem,
Që unë e vetë, unë e po thëmë kërra me sunet, po po du vetë me kuptua. Po s'ke mundësi. Për mi kënë kanë zbita ajete Koran, për mi sahabët. Kush ka luftu për qëtë Koran? Sahabët. Kush ka mbrojt qëtë fej? Sahabët. Kush ka mbrojt qëtë pejgamber? Sahabët. Kush ka hongër me pejgamberin? Kush ka flet me ta? Kush ka luftu me ta? Kush ka bo darsma me ta? Kush ka prej kurbanin me ta? Kush ka dhon zeqate me ta? Kush ka qunë ven ligjet? Sahabët. S'ki ka shkën ti prej sahabëve? Qofse ti dërë me praktiku ndryshe mendimin. Fejen. Jashtë asoj që kam praktiku sahabët, atër pa tjerë, pa tjetër, që kime dalë prej rrugës sahabëve. Kur dërë prej rrugës sahabëve, atër ti ke deviju. Edhe jo, rasish ka thonë për jambejrë sa më dhalë e sërem, kur është pyjtë se cilë është grupi shbetuar, ka thonë, më në ale i ljom, u ashabi. Ka thonë, rrugi grupi shbetuar, jenë ata të cilët esin në ato që une jëmë sëtë. Që është sa interesant. Ma ana alejhe ljo, ka thonë, në fejnë që unë jëmë sot, jo në fejnë që kam ndryshu masanina, ka bu me isharat që kam ndryshu feja për mesin e njerëzve, kam dhe qitë bidate shumë njerëzit, po ju mos i ndjekni bidatet. Komend shumë i forti i hadithit për jamberi sa lovasa. Ana alejhe ljo, ato që ka unë sot jëmë të, jo e që ka njerëzit kam i thonë feja së është me fesit. U ashabi, edhe shok të mi. Unë edhe shok të mi. Si ka arru shukët e vetë. I ka bu një. Në më thonë, pas sahabe s'ki ku shkon. Ka t'i thu vetët pasu si synetit e pasu si hakut e i dëvërtetës e kom akidën regull besimin, da vetin, ato këto moralin, mirësili, raportet, në qovë se ti nuk je në atë vijen që në kom vijen, që në kom sahabe shukët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kjo është ajo që i dallon, në një shkurt, Ehlu sunetin dhe gjematin prej grupeve tjera. Për kishka kërku si dijes vazhdimisht pyt për argument. Vazhdimisht pyt për argument. Edhe nuk largohet për argument. Për argumenti, mas pari vjen. Kurani, suneti, sahabët. Qështë të dërmën kaimi, rahmëtu dhe alej. Edhe ilmo, dituria është. Kallë Allah, kallë Rasullu, kallë sahabë, u alej se bitën ujih. Ka thonë dhja, ka përshëllën dhja në fej, është. Ka thonë Allah, ka thonë pejgamberi, ka thonë sahabët. E nuk është me hamënsime, nuk është me mendime, nuk është me pikpamjet e tua me logikën tonë. Dituria është, kallë Allah, kallë sahabë, kallë Rasullu, kallë sahabë, ka thonë Allah, ka thonë pejgamberi, ka thonë sahabët. Ka thonë sahabët, ka thonë, që këtë dalën? Që këtë dalën? Ka thonë Allah, ka thonë pejgamberi, sahabët kërkon hiç, prej ti mos e merr dituri. Ka thonë Allah, ka thonë pejgamberi, ka thonë sahabët, prej ti mirë dituria. Ai cili nuk i hek prej gojë sahabët, ai cili nuk i hek prej gojë musliman të arshëm, tabiinët, pasus të tabiinëve, katër imamat, e ime të selef, imamat e selefit, prej ti mirë dituria. Ai cili thotë që kjo është prej sunetit, që kjo është prej sunetit, prej ti na mirë dituria. Kjo është më rëndësi. Që se dënë qka? Që se dënë me rritë fejnë tonë? Feja jotë është sani ma i shtrejt që ti e pëse dënë. Uzim jënë sënët është sani ma i shtrejt që ti e pëse dënë. Për shkak që njerëzit nuk kanë kvalitet? Për shkak që muslimanët nuk kanë kvalitet në fejnë e tënëve? Po kanë kuantitet veç? Jënë gjendin cërën një. Ku kanë pas kvalitet, kuantitet pak, kanë pas krenarimat mëve, kanë pas fitore, kanë pas lirime, fjallet të në konfaktorë. Kam pas numër shumë. Mi po kam pas kualitet kam pas. Allah o zëri ka dhonë bereqet ma. Sot musliman kanë kuantitet shumë. Ka numër shumë. Veç Indonezia sa musliman diko. Veç Indonezia. Veç Malezia sa musliman diko. Veç një ndi në Pakistan sa musliman dikena. Veç Arab dikena 300 musliman. Veç Arab. Në Afrikë sa muslimoni. Ka mës. Aja në faktor në bot. Skanë. Kur farë shenje faktorizimit të që? Pse? Se ju mungon kvaliteti. Të musliman ka shirkë, idhujtari. Të musliman ka lëllëshmëri gjinohave, pasim hap mas hapi i ehlul kitabit. Të musliman kanë teqe, tyrbe, idhuj në zemra, idhuj dynjas, idhuj njerëzve, ikona. Të musliman
Kanë veç Kur'an, ka për atë energjia veç Kur'anë. Veç Kur'anë e pasoj. Ka prej muslimanve që nuk e sunetin e marën veç kuj konvenon, këvarizve. E të mërë, ka prej muslimanve që i kanë dhe Kur'anë sunetin, po qka? Nuk e kanë sahabët. Rrugën e sahabët. Pa i bo bashkë të të trijat. Musliman nuk kanë me këthy krenarin që i kanë pas me hërshë. Ska me pas, fa që bardhësin që i kanë pas me hërshë. Veç për me sunetrijave, muslimant, çka? Çka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, më kanë dhënë 5 sene. 5 elemente që si kanë dhënë asnjë pejgamberit më hash. Një prej tënve ka thon u ti to më kanë dhënë frika te armiku. Një muaj para se me fillu. Ekspeditën, armiku ka frikë prej meje. I shkon frika në zemrën, paqë, një muaj para se me fillu luftë. Pse? Përshka ki imanit, kujt? Muslimanve, larkë shirkut, të uhit, larkë bidatit, në sënet, larkë gjinave, pun të mira. Lushim Allahun Azawajal, që të na i përmesoj zemra tona, na i përmesoj besimin, na ruaj nga shirku, ai që e dim edhe ai që se dim, që të na bëj prej pasuzve sunetit, sahabave, lushim Allahun Azawajal që të na shtoj diturin e harit, na mund dobi. Me ta, lusim Allah në zëllë që të nabëj për atyre që këtë diturie dhe praktikojnë. Edhe lusim Allah në zëllë që për gjitha këtë të nashpërblejnë dy një vahë në ahiret. U sallallahu ala nebina Muhammed wa akhiru davana, alhamdulillahi rabbil alamin.